Përshëndetje. Në recetën e ditës së sotme unë do përgatis një limonat me manafera. Këtu kemi 200 gram manafera, që janë të kultivuara, po të egra do ishte më mirë. 200 gram i kemi sheqer. Do përdor gjysmë lugë me limon tos, lugë çaj, disa karafila dhe 2 litra ujë. Fillojmë përgatitjen. Në shfarë e thjesht, në një tenxhere do edhim manaferat. Do shtojmë sheqerin. Do shtojmë dhe ujë dhe do t'i vëmë të zihen për gati 15-20 minuta. I vëmë kapakun dhe i vëmë në zjarr. Sa po manaferat fillojnë të marrin valë, me një shpatula, me çfarë t'ju ndodhet në kuzhinë, i ndihmojmë t'i shtypim pak që të nxjerrin, të kenë mundësi të nxjerrin lëngun edhe ngjyrën e kuqe. Siç e shikoni, ato po e nxjerrin lëngun pak nga pak. Ndihmuar në çngjyrosjen e manaferave ndihmon shumë edhe limontosi. I shtojmë edhe më pak se një lugë limontos. Dhe i përzijmë. I përzijmë duke i shtypur. Do t'i lëmë të zihen për gati 15 minuta. Para se t'i heqim nga zjarri, do t'i shtojmë 4-5 karafila që të aromatizohen. I vëm kapakun dhe i lëm të zjenë. Si që thashë edhe më parë, 5 minuta para se të largojmë nga zjarri, i shtojmë 4-5 karafila. Do t'a lëmë të zihet 5 minuta dhe më pas do t'a largojmë nga zjarri. Pasi e lam edhe gati 5 minuta të zihet bashkë me karafilin, i vëm kapakun, e stakojmë sofën dhe do t'a lëmë për gati 2 orë të qetësohet. Në këtë mënyrë ajo ka nxjerrë gjithë lëngun dhe esencën e saj manafera. Takojemi sërish. Pasi e lam limonatën për gati 2 orë të pushoj, tani do ta kullojmë. Në një kan do ta hedhim dhe do ta kullojmë. Pasi e kulluam, e shërbejmë. Ka ngjyrë dhe shije shumë të këndshme. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.